pasur nxënës, mësim dhënës, prinder, inderuar kryetari i komunës Zotër Ilir Ferati, të nderuar familjarë të dëshmorëve, veteran të arsimit, drejtor të shkollave, përfaqësues të sektorit të inspektimit, të DKA-s, e nderuara drejtoresh e kulturës, rinis dhe sporteve, zonjë Elion Blokaj, të nderuar përfaqësues të SHPK-s, Forit Sloven, dhe ju të gjithë mësafirët e tjerë që sot jeni të pranishëm. Ju përgëzojmë pardhjen tuaj në festën tonë të madhe me rastin e 9 prillit. Ditës së shkollës sonë, me qëratë të bëjnë zbulimin e busit të shkollës, ku në rrethonat e kryera të pandemisë, kjo zbulim nuk mundi të realizohej me ceremoninë meritore. Prandaj këtë ceremoni do ta bëjmë sot. Pra, gëzuar dita e shkollës. Me rastin e kësaj dite të shënuar për shkollën tonë, nxënësit e kësaj shkolle, në përkujdesjen e arsimtarës së muzikës, Sanie Ferati, dhe mësimdhënësve tjerë, kanë përgatitur një program të larmishëm me këngë e valle, recitime dhe skeqe humoristike. Para se të fillojmë me program, fjalën e rastit në këtë ditë të shënuar, ja japim drejtoreshës së shkollës, Mimoza Kapashi. Dashur nxënës, të nderuar mësimdhënës e punëtor, i nderuar kryetar Zot Ilir Ferati, i nderuar drejtori i arsimit Naim Behluli, të nderuar Zoti Enver Gashi, komandant i policisë Lek Musolli, Elian Blakaj, mësimdhënës të kësaj shkolle, veteran të arsimit, të nderuar prindër dhe ju mjetet e informimit, mysafir dhe ju të gjithë, mirë se keni ardhur në ditën e shkollës sonë, pa harruar edhe zonjen Vera që sot na ka madhështuar këtë manifestim me prezencën e saj mbesën e Martin Camajt. Shkolla jonë kremton sot 107 vjetorin e themelimit të kësaj botre të arsimit, si dhe 30 vjetorin e emrimit me emrin e poetit, romancierit, dramaturgut, folkloristit, akademikut dhe albanologut të shquar Martin Camaj. Para se të fillojmë, kërkoj të mbajmë një minut heshtje në ndërim të gjithë atyre që sot nuk janë në mesin tonë. Lavdi. Themelimi kam gënaqësinë dhe nderin të them disa fjalë për historikun dhe rrugtimin e shkollës sonë, si dhe rreth veprimtarisë së shquar të shkrimtarit Martin Camaj. Themelimi i kësaj shkolle daton qysh nga viti shkollor 1015-16, gjatë kohës së pushtrimit austro-hungarez. Mësuesit e parë ishin Haxhi Hasi nga Gjakova dhe Muharrem Blakshuri nga Shqipëria. Mësimet u zhvilluan në ndërtesë private të papërshtatshme. Ndonëse në atë kohë, shkollat ishin jetë shkurtra, kam pasur rëndësinë vetë për arsimin shqiptar, pasi këto ishin shkollat e para në gjuhën amtare, ku për herë të parë u gjetën në duart të nxënësve avetarja dhe tekste tjera shkollore në gjuhën shqipe të sjellura nga Shqipëria. Me të themeluar, Jugoslavia okupatori serb, Serbo-Malazia, së mbylli këtë shkollë, duke ndjekur nxënësit dhe mësuesit, duke asgjësuar dokumentacionin shkollor në tërsi. Fëmijët shqiptar vijonin shkollën, por në gjuhën serbe. Madje gjuha shqipe ishte ndaluar dhe të flitej në shkollë. Gjatë pushtimit italian në Kosovë, në vitin 1929-24, kur u hapën përsëri shkollat fillore dhe të mesme, edhe në Gurakoc u hapë shkolla fillore, shkolla parë shqipe pas asaj të pushtimit austro-hungarez. Tashmë ekziston të objekti shkollor, ndërtuar në vitet e 30-ta nga Jugoslavia asaj kohë. Ndaj lokali shkollor nuk paraqiste ndonjë problem. Shkollën fillore në Gurakoc në këtë periudhë e hapi Abdullah Hoxha nga Durrësi në vjesht të vitit 1942. Fillimisht në vitin shkollor 1942-43 formoi klasën e parë dhe të dytë, dikur u bë paragjimnaz, i cili vendi duke u kompletuar me nxënës arsimtar.
para gjimnazi u transformua në shkollë unike 8-vjeçare. Lëvizja e numrit të nxënësve dhe arsimtarëve ndër vite ishte dukshme. Në vitin shkollor 80-81, gjithsej, kjo shkollë kishte 1362 nxënës në gjuhën shqipe, dërsa 644 nxënës në gjuhën serbokroate dhe 56 arsimtarë. Duke i përfshirë dhe paralelet e ndara në Lukafs të Thatë dhe Lukafs të Begut. Aktualisht, kjo shkollë numëron 683 nxënës dhe 4 mësimdhënës e punëtor tjerë të shkollës. Në fund të viteve 80 dhe në fillim të viteve 90, sikur në tërë Kosovën, edhe tek ne u zhvillua një fushatë e egër serbo-malaziase kundër arsimtarëve shqiptarë. Periudha viteve të 90-ta për punëtorët e arsimit ishte mjaft e vështirë për zhvillim normal të procesit edukativ mësimor. Edhe tek ne, sikur në Kosovë, u zhvillua kjo fushatë e egër serbo-malaziesve nga regjimi serb, sepse kishim frikë nga arsimi shqip. Mësimdhënësit nuk pranonin me plan programin serb, nxënësit protestonin, shumë prej tyre u maltretuan, u kështrajtuan, përjashtoheshin, nga puna burgoseshin, kemi ende dhe të bagjetur në mesin e të cilëve është edhe ish mësimdhënësi kësaj shkolle Isuf Lubeniqi. Situata në atë kohë gjithë një më shumë përkecuaj dhe acarohej, mësimdhënësi shqiptar të shkollës filore, në atë kohë Vasilije Gjurovic në Gurakoc të lidhur toksinja me guxim e vendosmëri, shkarkuan drejtorin e dhunshëm nacionalist serb Babovic Batric dhe fillimisht e emruan drejtar mësuesin e dalluar Gjemail Camaj, mandej Sadik Gjocin e në vitin 1991, Naser Osmanaj, profesori gjuhës dhe letërsis Shqipe, i cilin bajti këtë detyrë dheri në mars të vitit 2013. Pas ti, ushtrues detyre i drejtorit u bë Skënder Podrimaj dheri në maj të vitit 1914. Të dëbuar nga shkolla, edhe pse në kushtet të rënda të okupimit, por në një vullnet të paparë për punë, për mësimdhënësit në këtë kohë, me përkrahjet e prindërve, vazhduan mësimin në shtëpi shkollë. Është për të theksuar dhe një herë se në këtë periudhë ndodhen ndryshime me rëndësi historike, pavarësimi i shkollës, formimi i shkollës kombëtare me drejtor shqiptar dhe për herë të parë me emrin shqiptar të shkollës Martin Camaj në vitin 1992. Pikërisht me 9 prill që shënon ditën e shkollës sonë. Datë kjo që tash e disa vite për koincidencë lidhet me pushimin pranveror për të na pamundësuar premtimin e kësaj dite. Organet udhëhecëse të shkollës kanë vendosur një datë tjetër, datën 8 maj si ditë të caktuar për premtimin e kësaj dite. Shkollë kjo që me tërë plejadën e mësimdhënësve të gjitha kohërave, me gjithë ankthet e shumta, vuajtjet, sakrificat, me punën e tyre sublime, mbi të gjitha ruajtën frymën kombëtare të arsimit shqip. Nga kjo vatër arsimore kanë dalur shumë kuadrë të gjitha profileve, të cilët kanë dhënë dhe po japin kontribut të madh në zhvillimin dhe përparimin e vendit tonë, për çka ju jemi për mirënjohës dhe për kulemi për punën dhe angazhimin e tyre. Është shkollë e dalluar në pismarët e garave të organizuare qoftë nga kuventi komunal. 3 vite me radhë, vendin e parë në garën Kushme i Miri, vendin e parë në Gjuhë Angleze, Kolegji Mehmet Akif, vendin e parë në artë figurativ në nivel Kosove, punimin nxënësve tonë është edhe në pullat postare të Kosovës, rezultatet e mira në garën Gjuhëtar i Ri, shumë çmimet e para në garët e kreativitetit kulturor, mendimit kritik dhe garat e diturisë, qoftë në nivelin shkollor për dhe atë republikan, ku se fundi në lëndën e gjuhës angleze kemi zënë vendin e parë në nivel Kosove. Garat të tila dhe pjesëmarrja denje jona në aktivitete tjera të shumta për kundër gjithë periudhave. Vështërsive në të cilën ka kaluar kjo shkollë janë indikator të mjaftueshëm se arritjet e nxënësve tonë paraqesin suksesin e kësaj shkolle. Shkolla jonë është e përkushtuar që nxënësve t'ju ofroj qasje të rejtë të mësuarit me metoda bashkohore aplikative, t'ju ofroj kushtet të favorshme, ka një ambient me infrastrukturë moderne duke u zhvilluar vazhdimisht me projektet të ndryshme i gjithë stafi i dy shkollave, po mundohemi maksimalisht për ndryshime tek nxënësit që nga klasa para fillore deri te klasa 9. T'aftësojmë, edukojmë për jetë shkollim të më të tjeshëm në mënyrën më të mirë të mundshme.
me qëllim përmirësimit të kushteve në shkollë, edhe për ngritje të cilësisë në mësimdhënie me mësimdhënie, momentalisht po vazhdojmë punimet në sallën e edukatës fizike, ku shpresojmë që së shpejti edhe kjo sallë të jetë në shërbimin tonë. Urojmë dhe shpresojmë që nxënësit, prindërit dhe mësimdhënësit me angazhimin e tyre të realizojnë sa më tepër idealet e shumë të dëshmorëve të rënë dhe të gjithë atyre që dhanë për shkollën dhe arsimin shqip, për gjithçka shqiptare në botë. Shkollës me ëndra dhe prirje të vjetra dhe bashkohore i mungonte edhe busti i Martin Camajt. Martin Camaj është tani mes nesh, ka ardhur i veshur me mantelin e bardh plot shkëlqen, të punuar me mjeshtri nga skulptori Ahmet Gjekaj, falë mençuris intelektuale, përgjegjësisë qytetare dhe vullnetit e sfidave të guximshme të diasporës dhe koordinatorit të këtij projekti, zotit Lek Musolli. Ne sot do ta zbulojmë bustin e tij, i cili dikur fluturoi si zog shtektar, i vetmuar me një lapse një fletore në disa shtete, por Shqipërinë e mori kudo me vete. Shkolla jon ban me krenari emrin e poetit dhe adhuruesit e poezisë që i këndoi aq bukur lirisë dhe dashurisë, Martin Camaj, dhe nga sot dielli i lavdis do të shkëlqej përgjithsisht, nga se në 30 vjetorin e emrimit të kësaj shkolle me emrin Martin Camaj do të bëjmë dhe zbulimin e bustit të tij. Martin Camaj u lind në Temal, Shkodër me 21 korrik 1925, është figurë e shquar me gjithë se jetoj dhe punoj në mërgim, gjatë gjithë veprës dhe jetës e ti a kushtoja dheu dhe vendindjes e ti, Dugagjinit. Prandaj, ne, edhe si Dugagjinas, jemi krenarë për figure në madhe të ti letrare gjusore. Martin Camaj underua me qmimin deri kombit nga presidenti i Shqipërisë, vepra e ti u botua në 10 vëllime. Pasardhjes së komunizmit në pushtet në vitin 1928, Camaj u largua nga Shqipëria, fillimisht drejt Jugosllavisë, më pas drejt Italisë për të përfunduar në Munich të Gjermanisë, ku kaloi pjesën më të madhe të jetës. Shkrimtari, akademiku dhe albanologu Martin Camaj u nda nga jeta në vitin 1992, në kohën kur vepra e tij thuaj se ishte e panjohur në Shqipëri për shkak të censurës komuniste. Të nderuar, të pranishëm, vepra Martin Camajt na ka shërbyer dhe shërben si udhërrëfim, frymëzim për idealet dhe arsimin dhe edukimin e gjeneratave të reja brez pas brezi, ku frytet dhe rezultatet janë të dukshme. Fjallën time nuk do t'a zgjas më shumë. Në cilësinë e drejtoreshës së shkollës Martin Camaj, ju përcjell përgëzimet dhe falënderimet më të përzemërta të gjithëve që me prezencën tuaj, punën dhe angazhimin, po na e bëni sot këtë ditë më madhështore. Ju falënderoj. Tani, ftojmë kryetaren e komunës, zotri Ilir Ferati, për një fjalë rasti. Dashur nxënës, ndëruar mësimdhënës, veteran të arsimit, njerëz që kanë ndjerë edukatën tije për shumë vite, për të mështetar të komunë që stuhë të kurakuasin me rëdhin, ndëruar dhe të eshe shkodës Sonja Kaboshi, ndëruar dhe shumë respektuar Besa Martin Comet, Sonja Vera, falemderit shumë, falemderit që në këtë bosët, dhe shumë të qenë dhe ndërive sonë që sëtë, të jemë të në cilësi në kërtojt komunës, si ishtë në zënë si kësoj shkodë, të drejtuëm prindrëve, në zënëzve, arsimtarve, reprimtarve, dhe gjithë njerëzve që kanë dhonë kontribut madhë, që arsimi në istok, në komunën tonë, zhvilluhet në se cilën e topë. Pa morë prasysh dhe zizjet, pa morë prasysh përgjësit e modhe që është doshtë, mirët mi vitë. Ishtë po dalë prej fjallimit pak, kujtuhet fillimi i klasës dytë. Shkollë të fillore ishte koha kur dira se shkollë të zvjetë është ty, edhe jemi në salun atë koha dhe ka qenë njëra parë për shumë e shumë zënë që i kanë shiju ndjenin e të ngrit në përbanë. Në kjo ka ndodhë se rezultati punës modhe, njerëzve tonë se rezultati punës modhe, në të shumicë njerëzve së sëtë nuk eksistoj me njetë, cilëve ju jemi mirë njës dhe falenderu së të njetën.
Fillimisht lejoni që në emrin tim dhe në emër të komunës Shtokut, ju uroj sinqerisht gjithëve juve si shënimin e ditës shkollës. Këtë ditë shënuar, ku për 8 vite kam qenë edhe unë një nga ato gjenerata që kemi festuar, sot nga një kënd tjetër shohë se kjo shkollë po përgatit kuadrët cilësor edhe premtues për vendin tonë. Jam i bindur që falë mësimdhënësve saj shkollë dhe edukimit prindërve, këto gjenerata dhe shumë tjera nga kjo shkollë do t'i njohim nesër si mësues, si doktor, si inxhinier e si personalitet të tjera të suksesshme të vendit tonë. Kjo shkollë që mban emrin e figurës së të modhit, shkrimtarit e veprimtarit letrar, birit të Kolës dhe Terezës, Martin Somajt, dhe patjetër duhet të jetë një nga shkollat më të mira të vendit. Për realizimin e shumë projekteve, për mbrojtjen e procesit mësimor në shumë faza, në shumë periudha ndryshme e merituar është një ndër ta është edhe ish drejtori i kësaj shkolle, zoti Nasir Osmani, i cili sot nuk është në mesin tonë. Cili të njëjtën bashkë me shumë kolegë që isha sot këtu, ja kushtoi arsimit, punës dhe edukimit brezave tonë, që sot janë në krye institucioneve të rëndësishme dhe i drejtojnë me përgjegjësi të lartë ato institucione. Në këtë rast, ju urojmë mësimdhënësit, nxënësit për gjitha suksesët që kanë arritur brenda këtyre vitëve, shumicën për cilëve i përmendi edhe drejtoresha e për cilat jemi krenuar gjithë ne. Ndjej obligim edhe moral edhe personal që të falenderoj në emër të komunës së Shtokut gjithë kontributësit dhe donatorët nga Mërgata që e kanë bërë mundshme realizimin e këtij busti të mrekullueshëm që sot po vendoset për të qenë drejt drejtësi. Edhe një herë, urime dita shkollës dhe uroj suksese dhe gjithë mund të mbledhur në këtë javë. Ju faleminderit zotri kryetor për fjalën tuaj. Të nderuar pjesëmarrës të këtij manifestimi, para se të fillojmë me programin kulturor artistik, siç ju njoftuam në fillim të fjalës sonë, së pari do të bëjmë aktin solen, zbulimin e bustit të Martin Comaj, dhe pasaj do vazhdojmë me program. Lusim kryetorin e komunës, zotër Ilir Ferati, që së bashku me koordinatorin e këti projekti, zotër Lek Musoli dhe Vera Comaj, që ta bëjnë zbulimin e bustit. Sot në mesin e shumë emocioneve atë sa ndiheni krenar, keni edhe emocion pak shpirtëror, sepse sot pikrisht në Kosovë në Istog është ngritur ky bust, ky shtatore e agjës juaj. Qysh po ndiheni sot? U përshëndes edhe faleminderit për ftesën. Sot është dita më e lumtur e mojës teme, ku në tokën Dardane, në shkollën e Istogut, vendoset busti i agjës tem, se është një nerë për krejt kombin shqiptar. Unë i bajthire krejt shqiptarëve, ku do janë, të gjitha shkollave, të gjitha institucionit, mos t'jen vetëm ky bust e kjo shkollë, po t'jen shumë e shumë tjera, se shumë e shumë kushën nga njerëzit e si nuk i përkosin trojive tona, nuk e do në gjuhën Shqipe. Pra ndaj gjuhën Shqipe në për këtë nevet, edhe do t'jen vetëm e jona. Unë e përshëndes Basën Zeqë, përshëndes drejtoreshën në shkollë, se cila ma kënë bo këtë mundësi me kënë së këto, për gjithë se si respektin e ndere të kënë Basën Zeqë, se a i ku a bo, muje më parë si më ka thonë e keftesën, për e kam prit me pa durim, sot jam njëri më i lumtur e më në botë, jam më krenare më, për mu sot agja jam ashtu për zëtë me muë. Te falenderoj betare e fort, të rri suksese edhe pun të marrë një të në tane. Vera, faleminderit shumë, shëndet e suksese. Faleminderit krejt vetë. Vazhdojmë me rjedhën e programit tonë. Në fillim, ju njoftojmë se Këshilli i Arsimtarëve në mbledhjen e mbajtur me 1 prill 2022 mori vendim që të shpërblej me nga një mirënjohje disa nxënës të dalluar në mësime, në procesin edukativo-arsimor. Prandaj, ftojmë drejtorin e DKA-s të ndajë mirënjohje nxënësve në vim. Alpesa Kaboshi, klasa 9A. Etën Balaj, klasa 9A. Ylka Ferataj, klasa 9A. Adea Shatri, klasa 9A3. Alketa Kaboshi, klasa 9A3. Dhe Rika Fetohu, klasa 9A3.
Me mirënjohje për punën e saj shumë vjeçare, në shkollën tonë nderohet me simdhënësja gjuhës angleze Hyrie Shatri. Ftojmë drejtoreshën e shkollës, Mimoza Kaboshin, që të ndajë mirënjohjen, dhe arsimtarën Hyrie Shatri që të pranoj atë. Kontributin e saj shumë vjeqare cila do të pensionohet, unë du të ju tregoj që arsimtarja Hyrie si vjetë shpallur dhe mësim dhënësja daluar në nivel shkolle, pra ndaj e përgëzoj për gjithë punën, angazhimin dhe përkushtimin që atyre. Kësaj rrëdhe këshili i shkollës ka paraprojë që të ndorë njohje post-mortem për kontributin e dhënë me veprimtarinë edukative arsimore për të ngjirin, ish drejtoren shumë vjeqar të kësaj shkolle, zotër Nasar Osmanaj, i cili në vitin shkollor 1990-91 ishte përballur me detyrën e drejtorit të shkollës për të urdhëhequr në këtë institucion deri në mars të vitit 2013, vit ky që i mori jetën. Lusim ish sekretarin e shkollës, bashkëpunëtorin e afërt profesional të ish drejtorit, zotër Sadik Gjoci, që të ndajë mirënjohjen. Ftojmë familjarët që të marrin mirënjohjen. Ndërsa kësaj radhe, një mirënjohje veçantë shkon për koordinatorin e projektit të ngritjes së busit të Martin Comaj, gazetarin e njohur zotëri Lek Musulli, i cili i koordinoi dhe mbikëqyri punën duke qenë shumë komunikativ me organet e shkollës gjatë realizimit të mirëfillt të këtij projekti, me rëndësi të veçantë për shkollën tonë. Lusim besën e Martin Comaj, Vera Comaj, që të ndajë mirënjohjen. Ftojmë zotëri Lek Musulli që ta marrë mirënjohjen. Faleminderit për ftesën. Lek kam bërë shumë, është diçka shumë e madhe për mua sot. Është një nder, një lavdi edhe për pjesën tonë, por për këtë klubin shqiptar, i cili u vë busti jashtë në shkollën më të madhe më gjumë në Shqipërinë në Kosovë. Miqë të dashkun, nuk e pata ndërmend me fol, por nuk muj me u largu prej këtu e mos me ish prej disa të vërteta që në dëshmi kohë për profesorin të nëruar dhe profesorin e gjallë, sepse vepre ati është e gjallë, akademikun Martin Camaj. Miste dashur, kjo është ndoshta dita ndërtit më të gëzushme në jetën time, sepse jam të e pa, sinqerisht ju them, ku kemi qenë, e ku jemi, e ku të shkojmë. Kjo shkollë është pak me thonë se është themel, pak është me thonë se është fundament, pak është me thonë se është kryerit, është ekzistenca e kombit tonë, jo vetëm këtu, sepse nga këtu, kanë dalë njerëz që sot janë shumë, shumë transishëm, në gjitha fushat,
e zhvillimit tonë përgjithshëm. Prandaj, kjo shkollë është simbol i zhvillimit, emancipimit, përparimit, ndryshimit dhe si e tillë do të mbetet sepse këtu jeton vigani i letrave shqipe i gjalli Martin Camaj. Miqtë dashur, me 27 vjetor 1989 në Myny, pata fatin e madh të takohem me profesorin Martin Camaj. Të po i shkëpos disa mendimet e ti, tash për tash. Armisë tanë na denon shumë, për ata na denon me ndalimin e shkollës shqipe, armisë të gjitha ngjyrave e shqiptarët, duhet me qenë të lumtur që kemi qëndru, jo me qenë të ftohur nga jeta, sepse kemi qëndru edhe atëherë kur s'kemi pas mundësi me ekzistu, kur s'kemi pas mundësi me qëndru. Prandaj edhe kjo shkollë, që e ka emrin e profesorit, bravo ju qoftë atyre që e kanë përzedh, bravo ju qoftë profesorve, mësuesve, nxënësve, prindve, bravo ju qoftë ju, që jeni këtu sot, sepse keni dhënë një provim të jashtëzakonshëm, sepse e keni zgjedhë njeriun më të duhur, i cili i jep kuptim, i jep vullnet, i jep shans shumë të madhe zhvillimit ton kombëtar. Martin Camaj. Ata që se duan shkollën, ata se duan kombin. Pa e dasht njëni tjetrin, lek i dashur s'mon të shkohet për para. 27 dhjetori 1989. I duhuri, në kohën e duhur, në vendin e duhur, o zgjodh president për t'i pri, që emrin e ka fjale Martin Camajt, që emrin e ka profesor doktor Ibrahim Ruhova, cilin jam i lumtur që e kam student, e kam konsulent, e kam njëri që shpesh komunikojnë, nuk kanë mujtë regjimet komuniste me nëndalu e komunikimin, sepse na kemi qenë matë forë se sa që kanë mëndu ata. Kombi ynë ka pas njerëz shumë matë forë se sa që i vlerësojmë sot na. Fatkesisht, kjo orë pjesmundje është të nga përcel edhe sot. Prap është mendimi Martin Camajt. Nëse na nuk e dojmë, misë në dashur vesh këshin fillur në Kosovë pajtimet e gjaqeve, nëse na nuk e duam, a i thoshte nëse na nuk e dojmë, bashkëpunimin kombëtar, na nuk mund të duam bashkimin kombëtar, na s'mund të tanim veten shqiptar të kullum të mirëfill, nëse kemi shumë urrejtje ndaj njëni tjetrit. Pra ndaj liria, e thoshte profesori, liria është liria atëherë kur ka dashni. Unë nuk mund të mos e them këtu. Të gjithë dhe ju shosë sikur mi u pas pjesë të familjes, sepse jeni pjesë e familjes. Rënoft familja jonë, familja Kosovë, rënoft familja jonë, familja Shqipni, rënoftshim na në paqe me të tjertë, por asë njëherë, kur, zgudzojmë me lëshupe, me asë gjonë, sidomos, ndaj asaj që mund tjetë e keqe për kombin tonë, sepse shkollën e kemi, njerëzit e kemi, për krahin e kemi, rënofshin edhe mbis tanë, në krym me Shtetet e Bashkuarat Amerikës, në krym me Bashkimin Evropian, që janë mbis të lirisë Kosovës. Ju falënderoj shumë, kërkoj falje. Ta i kryetarin ta morë një dhuratë nga anë. Janë atë një dhurat, një kujtim nga libra të oqës tem. Qëtoj edhe bacën zeqë, i qëdhima ka bo ftesin muje më parë,
edhe këti të mja dhani dhurat vogel. Edhe këta janë dhurat për shkollën. Janë dhe blimet të cilat i ka shkrua gjajem. Uroj t'i këzuj shkolla këto e këto e shumë shumë tjera. Programin e fillojme të vegjit, zënësit para fillor, me një recital me titull Kush këndon më bukur, të përgatitur nga mësuesja atyre Shipe Muja. Për të vazhuar me tutje me poezin Kosova ime, reciton zënësa Luna Balaj. Recitalin në mënç, recitojnë zënësit Anuar Shatri, Leonisa Istrefaj, Erza Shatri dhe Tiara Gjocaj. Dhe këngën mësuesja ime, këndon këngëtarja talente e kësaj shkolle, Fiona Kabashi. Bukur të skit aspa uor korpi krak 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 zeriti keriti kendo qeli ki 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 të gjoni jam këtu ka peru gu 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 e që u skitu Piripata ga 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 Ja ve veche pe kwa kwa Ori vitse verosa Oj Kosovë imja, sa shumë të dua Ti e vend gëzimi, ti e nën për mua Të dua Kosovë, më të bukurin emër Të dua me shpirt, të dua me zemër Të dua shumë, si lule ma në shoqe Të dua gjithë një palët në përfaqe Bukurit e tua të japin heshi Më rritet zemra sepse sot unë jetojnë liri Shtërua shërsojen, kur bota humbet fillin dhe fajn ty të hen Dhe vetës ti besash sa herë që të këti të shojnë Este për fillin, por edhe dyshime drejt ti gjikosh Ne mund shtërish në pritje, nga pritja pa u lodhur E kur të rej, u rej ti mos të rëshesh Madje, da i shpifjive të rish pa folur, ne thjeshtësi me to parendesh Në mund shmendash, por jo gjerë në shkatrem, të ndërash, por jo sira për ndërimesh, dhe ti trajtash një loja pa dalem, nga dhënjem e shpartalem, borim ashtrimesh. Në dërav shtët thënjit e tua të drejta, në kurthe për truthoret, ko puket që ti kthejnë, ti shosh të thyra gjerat më të shtrejnëta, e prap ti ndërtash me vegla që nuk vlejnë. Në mund shpitore që ke korur ti fliosh, Si në kumorë, në një të vetë me loj, të rezikosh, të humbasësh, e prap tja fillosh, dhe humbjen, kur të mos e zesh në goj. Ne i detyrosh të të muskull, nervë, e pojës, e zemër, të të shërbejnë, edhe kur gjithë qka të duket e kodë, kur s'ki asgjë me veç vëmnetit, që vetën fjarën qëndro, gjithë mund të thunë. Mund shë qlasësh me maskarenjë, për ndjenë të ndaruash, e tecësh për kram bretit pa krenari që të verban. Nëse armiku apo miku së bënd të të vuash dhe gjithë këndë shmanë për vetë se ameritan. Në mund shtim për shështi minutat aqë të rënda me vepra që pëshojnë, dije dhe mos kia së gjithë dëshim se e jotja do të jetë bota me qka brenda dhe pur do të jesh o pirim.
Në vazhdim do të ndeshni poezin Liria, reciton Andolena Gjocaj, si dhe vallën në krahët e Shqipes që do të luajnë nxënësit e shkollës sonë. Lirin e fitua me gjakburash e bijash. Këthim ro pas ko, bac nuk u kry, betimin të andan dhe se kemi përfundu. Po bojmë luft që lirin ta kemi edhe nesër. Amanet yt, amanet i familjes tonde, amanet i gjakut të rëmve, amanet i kongës popullore, amanet i nonave fëmijët burgosur, nuk më lejon mos me ta qu betimin dhe i vend. Komandant, erdha të flas me ty. E di se heshja jote flet pa shumë se fjallët e minja. Se kjo plog për vjetoret shkojnë e minë, për shtatët ma shtoj gjithë një me shumë. Edhe jo nuk e tretë gjakon e dëshmurve, pra ndaj edhe lullet në bivari kje njëndet njuma. Komandant, ju ngritën godat lorta, pa harun misionin ton. E kulmi krenaris tote, i jaf kuptim jetës ton, e na bëmë mëndojmë, se gjallët e ka një arsye me jetu. E liria me pas një arsye që ekziston. Oh.
Neve son programore nuk i mungon as humori. Prandaj për disponimin tuaj ne vazhdim do të ndeshni një pikë humoristike. Skeçin të luajtur nga nxënësit e klasës 9A3. Ku i bir, ça bonë ça vyte? Ku ki çonta në vdoll? Ola bir, u çova me një menxhes, i thash mom s'du më shku në shkollë. Tu dal të dera po ma nxit për krajt, ma ban ku jeni sa din sa ashtu, i thash në shkollë. Ma boni ktheu më mas, i thash mama pshes puna dën mua shkollën fati s'ka dën. Ja, vajzë ashtu. Çto? Çto bën kat mira? Po po ka vota shtaj kur na myti. A ki atë karrikën e fort bebi? Po brella jam vetë shka fort. Mirë dita. Mirë dita. Unë ne. Ja fora. Ju të thau ti më shumë. Se karrika. A të vinun e para karrika asimtore zgjell. Kthehuni profesore, profesoresha, kthehuni se bona ti e drejtoresha. Ne sot se bashku do të mbajmë murën e muzikës. Shqyrë muzikë se matematikës ma dënë. Matematikës me një korë. Më thuaj një qëtur. Pas kora vedem me shkumë ava shkumë. Oj, paci, qëtur, një notë vokale. A për një qëtur i mbirë. A po ashtë torë qëtur i djali dullit ka shumë Gjermani. Ullu, më thua një saloj e qeca shkemi. E letë, kemi të mërë cëdesit, BMW, Saudis, Lamborghini. Njaft! Ashtë qëtore, kena dhe qeca një me gjdu me shme ngru në i kumë traktorit. Jore, kemi qelës të, violinës të basit dhe... Të traktorit. Jore, të kontrabasit. Më thua një këngë. Fata shkon në shkoll, fata shkon në shkoll, shishi fatën me libra në dorë. Shumë bukur, shumë bukur. Arsip dore, fata martu e kalon shkollën. Uniti, asë më shtë pyrti, thuaje fata shkon në shkoll me takte. Fata shkon në shkoll me takte, fata shkon në shkoll me takte, shishi fatën me libra në dorë me takte. Jore, jo me takte, po me takte muzikure, para, dyta, treta, kata. Fata shkon në shkoll, para 2-3-4 Fata shkon në shkoll, para 2-3-4 Rikfet Shishi fatën me libra në dor, para 2-3-4 Rikfet A e diqka? Jasht Fata shkon në shkoll, dili jasht Fata shkon në shkoll, dili jasht Dil me kong nga zemra ime është kërëngat e cenë do të adëgjoni në vazhdim të kënduar nga nxënësi e Donis Tarlamishaj dhe poezin shkolla ime recitën dzënësja Eliesa Isufaj.
tani adhuroj, janë vendindja ime dhe shkolla ku mësoj. E dua shkollën time ku mësova abecen, a jeme gjallë kujtime rrugë ma refen. Nëse vitit mua me shini inxinjer, vetëm shkollës si me i takon kynder. A ty pra shokve u rita, fitova dije dhe edukon. Ndaj shkolla, librat dhe mësuesit, meritoj shdo lavdon. Shkollën dhe mësuesin e parë, unë kur za t'i jaroj. Ata që gjurëm të mua larë, me mëllë të madë t'i kujtoj. Në vazhdim do të ndeshin recitalin me disa fragmente të shkëputura nga poem kosovare të poetit Mitrush Kutelit, reciton Aron Kaboshi. Jam shqiptar, taj kosovar, zote krenar, zote bujar, mbi këtë dhe që e kam si fe. Paj edhe për mbi fe e kam vatan, e kam atë dhe. Ti osh kjo po thërret, ti osh kjo po bërtet gjër lartë mëret, se jam barbar, po jo mëre, si jam si bërtet ti, si po buqet ti, ti ish kjo i zi. Se vendin tim e dua, pa i lirin e dua, e zdua zot mbi mua, se jam këtu kur s'kish njëri, kur s'kish kufia, s'kish njëri ash kjo zi. Se jam këtu kur moli i zi ish i liri, kur nga një det në tjatrin deti isha zot vet. Unë jam këtu nga moti, kur vet zoti e ba një fushën fushë malin mal. Unë jam këtu e do t'jem dem baba dem, gjersa malit bët hi e hiri mal për sëri. Kënga e fundit që do të ndeshni në programin e sotëm është kënga titulluar Mos ja prishni lumturinë, të cilën do të këndojnë Sibela Pepa dhe Orgesa Qetinaj. Më pas edhe poezitë Sikur gjithë botën të ma falen, të cilën do të recitoj dhënësi Dion Shotri. Pika këto të cilat janë të fundit për këtë ditë të shënuar. Të ndjekim në vazhdim. Kur një sok një pëllum ne shikojm, tuam krasi ata të fluturojm, zemra jon ti këta kur troket, me zemra flet. Në shdo si kur do jam prajnë veroj, dhe në sty ata mbojnë një të ndon, dashuri ljumë të rine pa fund, me andra shumë. Kam një bot me andra, veqën shumë. Mos lëndoni në nësyrin e pa gjumë, të gjitha gjoj guroja, kaq të lumë tur t'i shikoja, dhe fëmija në gjithë klobin anë e mbanë. Të gjitha gjoj guroja, kaq të lumë tur t'i shikoja, dhe fëmija në gjithë klobin anë e mbanë. Mos ta provoj se në nas ju lejon.
edhe në ëndër nuk i kisha parë. Mirë po i venin që poshtë në Paris, s'kisha për të ndruar menje që i Paris. Menje që i Paris të vendlindjes ime, ku më lindi nëna ku kam sa kujtime. Fontanat e Londrës në argjend e lorë, s'kisha për t'i ndruar as me një ujvar, as me një ujvar e as me një gur, që ke ti puno, që ke ti olur. Edhe Koloseu në Rom plot buj, s'kisha për t'a ndruar me kalane kruj, me kalane kruj, ku Osmanë t'veu, shpota famadhe që kish Skënderbeu. Plojshë që Kosmonja si kur të mi falin, s'do t'in roja kur me plojshin e jolit, me plojshin e jolit që shkëllqen si gjam, ku kam plot kujtime dhe vendlindjen kam, me asgjë, asgjë se nroj kur jolin, si ku gjithë botën mua të ma falin. Për fund, potpuri i vallësh, luajnë nxënësit të shkollës sonë.